پرشون دیگه شو میرسه وینینا اس اند بی گیمینگ تی وی اونیم سنای درسا اونیم وسنای سا بلدوین همه لویت پوب جی موبایل بلدوین همه لویت پوب جی موبایل دو دو ما پاری ما پاری اکتو هایده ما پاری اتی دوشنانسی Matting. Haide. Are so tsuna për fitore. A di shalla fitoj mi? Mhm. Shok, njeri që s'kena me, s'kena mujt në po video, në fali. Në fali shumë. Në fali shumë, që s'kena mujt në po video, tash përbojna me PUBG. E keni pale, në për video, e këm qitë njërë. Për këtë asën adresën iPhone-a me të këtu. Shkatë që se shok dhe një video për shumë have to download këta shtu dje që së naj. Dhe për asë i punë unë e s'kom lidhje. Ajde, ta i pak më për para hini. Që anë të une. Ajde, kuja. Shok së naj është e bronze level 13-14 dhe këtë. Unë jam gold. Unë jam gold. Unë dalë. Fal. Që shtje këmë instalu PUBG në iPhone 5 S i kene A vesh ti të zonda është Hajde që trusë t'i gujsh Këmë t'i këmë t'i për cel Një qën vetë jo në kabin shuk Një qën Inshallah fitojmë Inshallah Hajde për po ku Këmë e shku këtu Vesh dë një vend i keq Për hajde për shkojmë këtu Los Leones Hajde, që më të përënër? Edhe pak këtëm. Edhe pak këtëmi? Hune shë e ndjek i besarin. Hune s'kam nevoj që me livrit. Vesha i livrit. Unë edhe këshkon. Qapësh, që mujtë të sënaj me më pako jam mëne? 10 metra në nërë do këtë është. Që besari, që ti besari ose? Që për mos, që për para? Besari që ti ose? Për shifni? Du me qita dhe një video dhe më së tërstar. Aha, dhe du një me dram league. Shatush, për dram league. Fuk, leni në komente, qëfar luem me lujt na e lume? Po s'po ka komente, po futi ajde. A i kështë që shpirë në në që të bërë nësë në madhë. Që këtë, ha? A prejnë të shka dhe në videoa. Së di. Se dalë një gjithësore këtu videoja. Se një gjithësore më të më zgatë. Një qivë të gjitha dhe një alti. Më zgatë një luhelo, një shotgun shuk. Shotgun? A dhe më shotgun. Së dalë që një kalash i mirë, zelë. Qënë të ullë në doke? Ja, në... Pa, AKM, e mëna. Sa pluma ki? 30, me 30. Më s'kam... Më fani... Ku më doke... PUBG Mobile. Më doke si skarel gjitha pa ju. Ade, ade. Më të tërë slisë level 1. Ku unë shokë... Të urtë nga njerës. Bash lot katastrofë. Asë jam pisë këmë gjithë, bëmë do kështë gjithë një jam pisë. Të sharu i të. Kusha që të mre qiftën në ne? Rëmë të komë. Kërë që të shatë një të s'ka. Një për dalë që s'pata s'kishë së në gjithë të sënë. Ti të që kja qëtë rëmë një.
No, tad katru vietu šūku. Ani energy drink. Oh, jākā džakarāšu pie baniesas. Aida. Aida, shkojmë për fiturë. Kako shumë e të shkojmë? Po vende shumë bë. Hajde dhe një karta gjemë. Ku, i rrethi ku ka ra bashk keq. Kishmë shku be pekadove, pekadove ma mirë be. Oh yes. Hajde be ishalla dhe një karta gjumë i bërëm. Ditë shifte i paske. Inshallah dal video me zose rules of survival sa e gjena bo. Dy video është e gjena bo s'ka dal. As një s'ka dal me zo. Dy x gjejta. Unë vesh një esene. Po jeve të. Ja rova pe jemi. Hajde! Hajde, hajde, hajde për fitore, fitore, fitore! Tu i vnak me, mos po gjejtë një... Ok, jo, më në skoka karabinjer. Tu i vesh qifte, Dani, zëllë një kalash po qifte. Ja, më në kom një AKM dhe një... Që e, më një 64. Që atë qifte në heka? Backpack trash. Të qiri DX në pak. Spo dhja me marri o në pijen. Një gjithdrip i poshtë. Jeve për maj, TTX! Mirë është të. TTX i shumë në vinë. Qas që do së shumë? Kukoj e ka gjak. Së të duha. Edhe të dhe tre vetë kanë. Qeve, qeve të pluma. Ti që tu, të kësi, se kje di që është. Hajde dhe një 4x baron. Dhe 4x kjo është i mirë. Lasë kush në ga dalë. Kusha buona në. Në ta ku me ditë ku janë. A të kishë me shku pekatë dhe dhe qëfti. Jemërë 2x me do kështë jelët 20x qëtër. Qëkoj me të shketon të kështë. Musë për gjithë dhe një dishka. Po të ajde po ikme se qëto luti katastrofë. Jo. Hadë dhe të jam të pliqë. Pak imi. A gjithë të kjerë gëna. Së mu gjej kur konë. Qëkoj drejt a këshiri. Në në qëtë së mund shumë në në këtë. A, se në e po du me bove të rasje. Dhe? Kufa. A mu gjithë atë kjerin të që me mora? Qire? Pa mërë që që aftë të bëzë. Qëkoj ta marrë këta. Vinë nga të një. Është e kam të kontrolojë dhe që të duhe. Nësë ku ka qështë shpejtë? Ti për dzuna? Po. Ku që njoni, njoni, njoni poqë, besar, besar. Poqë e ki njoni, besar. E mita. O, e ki njoni, besh. E se për të qështë. O, më fani, shu. U së shaj. Më falë një shokë. Së posa po që përveç. E së ti, di ku me shku bërë.
Qëshme me duhu në të plume të këmë? Qëna është në vakë? Që të shku të ka rrëtë? Shire? Që të shku? O, që vesh të kontrolojmë që të shto. Që të shpjet e vogle, shumë lutin e mire, kanë qëto. Që e hi. Shumë që në qakë që. Së nësë në pak. Që e military west trash. Mirë. SKS gjitha. Ose ta marrë skijesin më mirë. Vej të marrë qesin plumat për lokal. Për të iki qiftën ta marrë uzina? Për shë të shmërë për po marrë me rajtë më mirë është. Që në marrë? Këmë bo plumat. Gjutë? Këmë në? E nuk e? E o rrejve qkete ardhën. Ua, unë e jam ati. Ati në këtu në qikë. Dhe të dhe një. Ha? Qkoj ka mesu në pratën? Le që kam këtë ti. Ua, gjatë qke që këtë që këtë nuk. Shumë bëja sënaj me mëzë që petë rusi këtë me mitë. Ka batë këtë. Ua, mos ma se u dhënë. Po anu, ndërë sa Petru, se këtu një ka shuar e kjo këka për me... Qet dhif në ratësën. Hare dhe po ikme. Hare qet dë bagi këkën. O, janë të mdashtë të plume arefëllë dhe me ndru qket armën. Që të nëke një AKM si kalashke? Po AKM e qera plume. Po gjundë një kush? Ja, vete jetë të gjithë. Ja, unë e posë në që. Një kjarë me madhësha? Po ve, së bo të rëskave kja kur qishke. Po ti plaske në një. I kuku plive. Ja, dajte. Jo, ti di kam shumë, vete më një. Edhe qështë e 7 vjenë. 3 kills. Unë e dzarë kills, haneze. Asë një aplëm. Opa! Ku bu shkonë, kejtu dhe qelë, unë e shkoj drejtë në kamion. O, bombi në zone. Zonën e kuqinë të bombës. Unë në kukë që duhë shpinë të nëjtë. A, dhe me speed boost. Që të flëtë e nëjtë. Opa, po, kukë ku, shusëllë. Se kena lutën e mirë. Që këti hyve shtrëdhet plume. Mare kushën pat ma shumë a qa mirë. Hajde ve mu bëj bagin të lefë. Dhe dip nuk do zvoglua të rrethe. Kësire, ku në ka rrethe ma i keq. Në ka ra kjo Pekado San Martini. Bashtë ku ka njerë shumë dhe luti ma i mirë, po
C'è le cu. C'è i dropi. C'è. Ma c'è. Lui sta molto nel posto. Paginta. Non. Dreti. Lui è questo. Sono molto nel posto. Sti. Non so oggi. Non mi lasciato. Haide. Spus că poți. Haide, be. Nu dați seama ăla în Ecaterix. Lasă că tăia pe Ecaterix, îmi puteți. E neîndrova ca lașă. Ce-a mea Ecaterix? Fără ca lașii. Oh. Fără mure? Uzi, eu. Mele, așa și eu mă gândi ca atârchi. Păi snipe-o. Snipe-a? Gani. Pridam, da. Am zis, am primul. Trebuie băie de așa. Păi, n-ai de hef, hai de hef, mă. Aici, e în așa. Hai de vea. Trebuie să-ți trusc. Ce-i părmas? Să zis primul. Mita. Nichil, nu văd, hai eu. Tu e Mita? E de șoc din mine. Mi chiar cu vie. M-am fund. M-am fund. Preț să... Chiești unde gătă la pluma aceea, știi? Dex. Și avem pluma Xenet. Tu pute cofă? Da. Mere Dixon. Mere avea... Curza Miri. Miri. Ce anu-i ce n-ai gătă? Mi chiar cu vie. Ia, aeroplanic. Vă dită nici un chiar. Vă rog, Leonid, gădă? Haide! Vă până ce unul de cuș. Puta. Ce-i dă. Bravo. Haide, puta chiar de filo. Hai să spun adu. Eu mă rog, de pe amor, mi pot ta flom un mangat. Nu și chiar de zi. Hai, mereu, te și chiar de unde ți-a ce e. Scarel. Asko më rëtësket VSS-in. VSS-in. Që si në si snipe-o, ka të tek zafki. A, që kja? Me ozë ndroje. Që mirë ka përnë. Shtim kuku me na vëllë ke bëndë. Iki, ma shvitë në bëndë. Zonë e hajme. Hajde, më re kjeri. Haj, mira, morë s'ka rëllën. Po. Hajde, jep. Sa kjellës një? Ha? Ha? Një kjellës a? Ce-i dropi ce-a dar? Lui Iusul, nu știu. Opa! Haide! Opa, poșa cu ca... Ai, te tic ca vetchi. Dă-i ați ști Caterixina tine, scarelit. Mă mir. Caterixina? Po. Dă-i ați scarelit, că n-alt. Nu, schimbi la vete. Lui Iusul, ce tu pasca am dăgut. Ai văzut rime. Ai îndove? Papa e îndove. Și aflăm cu o nouă identitate. În șpii, coca. În șpii. Luiu. Și era mare o zot. Și o mașa spui ip? Bre tipi, zic mă. Cum? Bre tipi. Le, bre tipi. Spui mă și mă ipe. Une ipa. O bașa ce înaltă ăștia. Te cu pas că e ii, pentru că am n-a spus că e ii tu. Ce plumă ta cum e să te du un bea, te chești. Ce da? O, pas tu, spus tu cum are alea aici, te... Ce știi ce asta? Tu, ia știi. Sunt pe hipi. Te pe ce să-ți dau de X-ul? Ce de să-ți dau de un? Ce chiar să-ți ceas? Me hive këtu be. Hec kom të një ide që me hive. Në dhe në qëtë që. Vesh për këtë për me qëtë. U, për pak. Prova me hive.
pomiješat što. Pitak će mi dječat. Ja bez koša. Ja, avalos. Pa ko? Probujemo s mojim APK jarac. Hade li ja se sam u ime? Gdje je smak? Nisam. Uć, što bur tak se nas je. Jesam povijel, je. Povijedi go šate. Če bi se rekel njo, besaj? Kube? Si! En, su, vali u niđu iše. Ti moš. Če reći ću raz mnum. Ile? Po džundi kućater. Če. En, vidi. Čnoš napak. Kom? Kogu moja ta paskem hongar džakin. Čepe kom se nabrmu snuš? Snuš nabrmu pak. Dikilsa, ti saj ki? Džašt. Čo, kaj ka džašne dikilsa? Snuš napak. Aj se da trebamo odvijet. Kje? Predviš pak ta prva ičke na to. Prva je snuš. Da që unë këpërgoj. Are pret, him kjerë dhe i përmi mua. I për ti njerë për para, i njerë këtë për para. Këto? O, jo, që to? Që ti përmi mua këtu? Për mas, këshërëm? Për mas. Qatë, e përmi plie. Hajtë të ullë në këshë përgo më së mund me një. Pret, më të lëmë pret. Pret. Pret të përvoj. Atë për dhinë të. Ale, uop, edhe një më bëhet... Vetë, adi shala fiton shok. E të shumë në rrath. Jo, jo, shumë të shku për vështë të pare që. Shumë? Jo, marë motor këka. Sjen mraz. Pjedi. A jo të kukë që të shumë. Kukë të shumë një kështë dhe. Jeda. Në qëre të të asë ka jo. Gazë një me. O, paqë, më sëllë. E se dihtë ka ime të shumë. E nëmë vetë. Shok edhe... Nëmë vetë. Një shumë këna faktë me fitu. E një minutë të blotë rritë. Shto mu gjithë me pasa? Ka lashe. Kam? Jolle. Hadë lejës. Edhe nëm vetë kam jetë, nësë si bosa këtu me kjerë. Ndo. Pa po në gjundi ku... Qi. Ndrejt me eqtë. E mita. E more djallë. A një të shkallë, të dvetë, hadë atë. Ere, të pluma ishin. E refull. Një mora. Qa e kito është? Një që në më një që në shëllë është to. Këpëgjumë. Që. Në qërë mëre? E nuk. Pre dhe shpër glema ta mes më skjes. Mere, mete, hajtë. Ma shvejt. Qënë shë zëma?
4 giochi. Adesso cosa sta dietro? Buona Sì. Sì, per 3 vette. Papà. Che sono sempre seduto un mese. Sapo buona gatti, ma sono sempre scrupo deltigos. Madonna. Dalla 4 vette la fidone. Sa che è così qui. 4 vette. Sciocco se non hai 4, non è stato. Mino, sta. Si droppi. Beh. Sì. Ich habe die Schwester, die Schwester, die Schwester. Wo sind die Geschäfte? Warte, Papi. Sì. Yes, la due vecchie va fino. Siamo di con. Lui. Lui se tasci tu vinus. La due vecchie. Dê contra dê, hide. Calma, escova aqui. Acha. Ai, gostei, não devo andar. É, eu hide pra ela. Nossa, como é de Nicaterix por. Tá cheio na cara. Que é M. Não se passa na Caterix. M. Fordin. Olha, mas pior bom luz. Vorrei. Non c'è gana c'è te di con. Sdiet. Ma io se posso voglio a tre, fai chi? Dos, non rati. A me se posso voglio. Non ti controllo. C'è, sto da più mo, fokan. Mi roste. Cui, so vieti per me. Da nio camera. Edhe një. Edhe një ka me të afituim. 5 kill sonë dhe. Ajde, s'ka real, në të voj për hajrë. Ajde, bëj qëllë dhe lajde. Kjerë sa vje së oki këna mi qëtu, kësherë një kufum. Dë. Qa që tre, katra. Dë, pre. Dë. Tre. Tre. Kallër që atje. Gjashtë. Edhe 5. Edhe. Që të një gjë... Që i dropi këpër? Do, shtalli. Që e edhe ki? Lëma të mes. Hajtë. Edhe fitore, sok! Për hertë parë! Për hertë parë, në channel fitore! A të ndalë mja? Po, hajtë, sok! Shok! I këshire, 9 vetë unë, 5 nëjë, që, hihi. Edhe sok, mos harroni me bo like, mos harroni me bo share, comment, subscribe! Shemi video në rallës! Bye, bye! Tongue!